Fitoria e gjestit e ndau opinionin publik në dy kampe, ata që menduan se e meritonte, se bënte për të qeshur me karagjozllëqe, dhe ata që u pataksën se si një njeri me 4 fjalë në fjalor mund të ishte fituesi i një sipërmarrje të rëndësishme në showbiz, siç është Big Brother. Ky shkrimer spunto nga një video e gjestit, gjatë kohës kur ishte në Big Brother, u thoshte dy njerëzve të shkolluar, jo të kulluar dhe perfekt, por të shkolluar, se përse shërben shkolla. Sipas tij ajo nuk hyn në punë për asgjë. Ai thot ndër të tjera se për çfarë duhet shkolla? Për të bërë 300 mungesa brenda vitit, për të harxuar paratë e babait? Jo, në punë, natën e mirë. Me që ai e ka bezdit të shkojë në shkollë, atëherë do japim ne 2 leksione praktike për jetën. I dashur gjesti, shkolla duhet sidomos për ty, sepse duke qenë reper, duhet kesh fjalor të pasur që të mos përsërisësh të njëjtat gjëra. Shkolla duhet sepse të mëson të mos ecësh me të mbathura natë e ditë para miliona shikuesve, por të tregon çfarë është etika. Shkolla duhet që të mos ngatërosh figura të rëndësishme kombëtare si Çerçistopulli me figura shumë të rëndësishme fetare si Jezu Krishti. Shkolla duhet që të mos kujtosh se Bullgaria është kryeqyteti i Serbisë, gjë që ti duhet ta dije mirë, madje edhe pa shkollë, por shtet më vete. E nëse ke hallë se i harxhon parat babait, duhet shkollohesh që të kuptosh se kështu jashton parat atij dhe nga ana tjetër edhe krenarin që ka rritur një djalë të shkolluar. Ndaj fitoria e gjestit është për merit të Jozit, i cili nga gjaknxehtësia e goditi me pa të drejtë, duke e kthyer në një viktim.